Një 45 vjeçar ka tentuar të hidhet nga kati i pesti i një pallati në lagje numër 5 të Durrësit. Mësohet se Sheme Demaj, babai i tre fëmijëve, ishte kthyer në mëngjes në shtëpi pasi punonte si roje nate dhe i ka kërkuar bashkëshortes që t'i shtronte të hante. Por kjo i fundit ka filluar debatin me 45 vjeçarin si rezultat i mungesës së lekëve për të bler buk. 45 vjeçari sipas grupit hetimor kishte konsumuar sasi alkooli gjatë natës dhe më pas ka rrëmbyer shishen e rakis dhe është ngjitur për t'u hedhur. Për rreth 45 minuta Demaj ka qëndruar fillimisht mbi taracën e pallatit 4-4-sh dhe vazhdonte të konsumonte alkoolin që mbante në dorë, ndërsa më pas ka rrëshqitur në parvazin e dritares së apartamentit të tij. Shumë banorë të zonës dhe kureshtare kanë ndjekur nga afër gjithë situatën e krijuar. Policia ka negociuar me 45 vjeçarin, ndërsa pas rreth 30 minutash më në fund kanë bërritur dhe makina e zjarfikses. Pas rreth 45 minutash që Demaj qëndronte i varur në dritare dhe në tubat e shkarkimit, një nga punonjësit e zjarfikses se ka ndalur shfaqjen e 45 vjeçarit, i cili ishte në gjendje të dehur. Sipas dëshmisë së dhënë para uniformave blu, Demaj ka rrëfyer se kushtet e vështira ekonomike në të cilat jeton e shtyn që të ndërmarrë aktin e vetflijimit. Ndërsa sipas forcave të rendit, Demaj ka tentuar të hidhet pasi ishte në gjendje jo të vetëdijshme për shkak të konsumit të alkoolit dhe pas një debati të zhvilluar me të shoqen.